Mbas disa sondazheve dhe anketimeve që janë bërë lidhur me kandidaturat e shumta që ka pasur për këto zgjedhje, u vendos që ti propozohet natyrisht kryezës së koalicionit për qytetin e Vlorës, për kryetar bashkie Dritan Leli, mjeku i talentuar, për bashkinë e Sarandës Floriana Koka dhe për bashkinë e Himarës Gjergj Goro. A kanë këto besoj që është edhe në bazës së listës? Natyrisht që unë e thashë në fillim që janë bërë testime, konsultime dhe sondazhe direkte dhe indirekte me bazën dhe natyrisht edhe me strukturën.